Okay. Pashandachi te jitve. Good morning, Prime Minister. Welcome to Europe House. Për këto dy deklarata në lidhje me ditën e Europës. Është kënaqësi që ju kemi sërish në shtëpinë e Europës. Sot është dita e Europës. Dhe në fakt i kam dërguar përgëzimet e mia me anën e medias sociale, u kam dërguar ato të gjitha shqiptarëve, meqense jemi në fakt në kuadër të distancimit fizik dhe social, kështu që sot nuk është një ditë e përvjetorit e Europës si çdo vit tjetër për arsye të krizës COVID-19, por edhe megjithatë është një ditë shumë e rëndësishme për Bashkimin Evropian, 70 vjetori i deklaratës Schuman, kur të gjithë udhëheqësit e BE-s së sa të hershme vendosën që solidaritetin ta kishin në qendër të vizionit të tyre. Kështu që këto fjalë janë shumë të rëndësishme edhe sot, solidariteti si një vlerë, si një shenjë, e cila ka udhëhequr dhe punën tonë këtu në Shqipëri dhe që ne e kemi parë në Shqipëri, pra pikërisht të solidaritet që prej datës 26 nëntor, ditën e atij tërmeti të tmerrshëm, kur Bashkimi Evropian u ka qëndruar pranë të gjithë shqiptarëve, jo vetëm në terren me njëherë, por së bashku me shtetet e antare, duke përgatitur edhe konferencën e rëndësishme të donatorëve të datës 17 shkurt në Bruxelles, në të cilën u premtuan dhe u mblodhën 1.115.000.000 dhe 115.000.000 në fakt ishte edhe donacioni më i madh i dhënë nga Bashkimi Evropian, dhe që atëherë kjo shifër është vënë në zbatim. Ditën e konferencës ishte kryeministri për 15 milionët e parë që nënshkroi pra kontratën, marrëveshjen, dhe që prej 3 javësh ne kemi kënaqësinë të shikojmë që Bashkimi Evropian me anën e Kombeve të Bashkuara po punon me projektin BE për shkollat, për të rindërtuar dhe të rinovuar pra 22 shkolla në 5 rajone të Shqipërisë. Dhe ky është vetëm fillimi. 100 milionët e tjerë tashmë po pra janë dhënë, janë përcaktuar në vazhdimësi të këtij projekti BE-ja për shkollat, por edhe për shumë projekte të tjera, të cilat do të identifikohen, do të evidentohen së bashku me qeverinë, dhe më pas edhe një iniciativë shumë e rëndësishme për rehabilitimin e vendeve të ndryshme që kanë të bëjnë me trashëgiminë kulturore, pasi ne besojmë që arsimi dhe trashëgimia kulturore janë një shtys shumë e rëndësishme për turizmin, për ekonominë, pra për të ndihmuar Shqipërinë për të kaluar këtë periudhë të vështirë. Ndaj pjesë e atyre 100 milion eurove do të përdoren për të rinovuar edhe disa nga vendet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore, të cilat janë dëmtuar nga tërmeti. Dhe së bashku me qeverinë, siç e thash, pra ne do të përcaktojmë këto vende. Dhe në këtë moment që po flasim pra me këtë krizë të koronavirusit, edhe në këtë rast që prej ditës së parë Bashkimi Evropian ka qëndruar për krah shqiptarëve dhe 230 milion euro janë përcaktuar, 4 milion në mënyrë të menjëhershme për shëndetësinë, dhe në mënyrë të menjëhershme po ashtu kemi sjell edhe të gjithë artikujt ose pajisjet e duhura shëndetësore për Shqipërinë, për personelin mjekësor dhe në spitale, dhe do të vazhdojmë edhe këtë javë me ventilator, me ambulanca. Ndërkohë që 45 milion të tjerë euro do të jenë të gatshme në korrik për mbrojtjen sociale, për të ndihmuar pjesët më të rëndësishme ose segmentet më vulnerabël apo të cënueshme të shoqërisë, pra edhe me asistencë të menjëhershme dhe me rehabilitimin apo me rimëkëmbjen ekonomike të vendit. Edhe këtu, pra sërish, Bashkimi Evropian ka vënë më njën edhe 480 milion euro, huamarrje me interesin e njët që kanë, me numër dhe interesit që kanë shtetet antare, edhe këto para do t'jenë më njëherë të disponueshme që në fillim të korrikut. Pra,
Koronavirusi në fakt ka treguar këtë solidaritet kaq të madh, megjithatë më lejoni të falenderoj kryeministrin edhe nga në drejtimin tjetër, solidaritetin që Shqipëria shfaqi për miqtë e saj të BE-s, për vendet anëtare të BE-s, pasi ne të gjithë kemi parë ata mjek dhe infermier shqiptar që shkuan në Itali, por edhe fluturimet e riadhësimet dhe Shqipëria ka qenë mjaft bujare pasi ka lejuar rreth 200 qytetarë të BE-s që ishin në Shqipëri për të kthyer në vendet e tyre. Pra, natyrisht duhet të përmendu edhe samitin e rëndësishëm të Zagreb, të Zagrebit ku mori pjesë kryeministri, ka qenë dhe mbetet shumë i rëndësishëm për të ardhmen e rajonit. 3.3 miliard euro janë përcaktuar nga BE-ja si një paket për Ballkanin Perëndimor, e kam përmendur tashmë, por është shumë e rëndësishme dhe dua ta them këtë që Bashkimi Evropian në rajon në krahasim me të gjitha palët e tjera është donatori më i madh këtu. Dhe është e rëndësishme që të mos të harrojmë këtë. Do të ketë pra edhe asistencë tjetër që do të vijë edhe me planin ekonomik, me planin investimeve, e të cilin do të shikojmë nga BE-ja në 6 mujorin e 2 të vitit për të ndihmuar jo vetëm Shqiprin, për edhe vendet e tjera të rajonit, për rimëkëmbjen, transportin, energjin, infrastrukturën, e të tjerë në mënyrë që Ballkani Perëndimor dhe qytetarët e vetë të kenë mundësi të arrinë pra tek qytetarët e BE-s, por edhe marrëveshja e gjelbërt, pra edhe në përmjedisim, si edhe pjesë të tjera të cilat janë shumë të rëndësishme që kanë një ndikim shumë të rëndësishëm edhe në rimëkëmbjen ekonomike të vendeve. Në Zagreb pati në fakt edhe diskutime për reformat. Kjo është shumë e rëndësishme dhe në fakt më sjell tashmë tek elementi i fundit që dëshiroj të përmend. Rimëkëmbja ekonomike do të duhet të shoqërohet me vazhdimin e reformave. Në mes të krizës së koronavirusit apo COVID-19, data historike për Shqipërinë ka qenë data 25 mars, vendimi historik që u mor për çelën e negociatave. Ndaj tashmë Shqipëria është në segmentin e fundit të rrugëtimit, pra dhe reforma do duhet të vazhdojnë pa tjetër. Përfundimet e këshillit të BE-s kanë identifikuar udhërofyesin, sundimin e ligjit, zgjedhjet, luftën kundër korrupsionit, si edhe çështjet e tjera, pra dhe ne po bashkëpunojmë me të gjitha institucionet shqiptare që këto gjëra të kryhen. Dhe me kaq po e lë fjalën time, duke ju thënë që java e Evropës e vitit 2020 është një javë ndryshe nga të tjerat, por një javë e fortë, me mesazhin që së bashku jemi më të fortë. Dhe kjo javë ka qenë mrekullueshme për reagimin, për komentet që kemi parë nga qytetarët shqiptarë për këtë iniciativë. Do të kemi në fakt një fundjavë tejet të bukur me koncerte, me shfaqje, vazhdoni të na ndiqni në Facebook dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri, pra BE-ja në Shqipëri do të vazhdojë të ju qëndrojë në krah, për krah jush, për t'ju mbështetur e për të vazhduar procesin e anëtërsimit në BE. Faleminderit shumë dhe tani fjalën ja kaloj kryeministrit të vendit. Faleminderit. Sot është dita e Europës dhe në këtë 9 maj kjo ditë na gjen në një situatë tejet të jashtëzakonshme që na pamundson ceremonitë dhe ritualet e zakonshme në kremtimin e kësaj dite të veçantë. Por si të qoftë, faleminderit për mundësinë që këtu në shpinë e Europës të mund të japim së bashku një mesazh përshëndetës dhe kuptim plot për të gjithë qytetarët shqiptarë. Para dy ditësh ne patëm një shkëmbim të rëndësishëm me udhëheqësit e Bashkimit Evropian dhe të rajonit në formatin e kësaj situate përmes platformës digjitale të samitit të parashikuar të Zagrebit nën presidencën kroate. Dhe ishte sidoqoftë një
takim në distancë me shumë përmbajtje dhe mbi të gjitha me një ndjesi të fortë afrimi dhe angazhimi të të gjithëve për të përballuar jo vetëm situatën e krijuar nga armiku i padukshëm siç tani më quhet botërisht, por edhe për të reflektuar mbi shumë çka që duhet quar më tej dhe duhet bërë më mirë bashkarisht. Natyrisht që në këtë kontekst nuk mundet përveç se të rishprehet në mënyrë të vazhdueshme mirënjohja për miqtan në Bruksel, për miqtan në të gjitha kryeqytetet e Bashkimit Evropian dhe në radhë par, për miqtan të delegacionit këtu në Tiranë, miqtë devotshëm të Shqipërisë që u gjendën përsëri pranë nesh pas tragjedisë 26 nëntorit dhe konferencës së jashtëzakonshme dhe të suksesshme historike për Shqipërinë të donatorëve në Bruksel, edhe në këtë situatë. Ambasadori e tha, dhe unë duhet dhe përsëris, që si që doli qartë edhe në diskutimin e samitit të pardjeshëm, mbështetja e institucioneve europiane do të vazhdoj për të gjitha vëndet dhe do të përfshi pa dyshim edhe Ballkanin Perëndimor edhe Shqipërinë, pavarësisht se nuk janë ende pjesë e familjes europiane në sensin e integrimit në BE, por janë pjesë e familjes europiane në sensin e ndërveprimit dhe të qasjes përbashkët në këtë luftë në jarmiku të përbashkët, që ka kërcënuar jetën dhe shëndetin e të gjithëve po njësoj, dhe që ka goditur të gjitha ekonomitë, duke na vënë të gjithëve në një vështirësi të pazakonshme. Për te atyre që tha ambasadori, unë dua të theksoj se ndihmës së angazhuar deri tani të Bashkimit Evropian për të përballuar situatën e kësaj lufte të përbashkët me një armik të padukshëm do t'i shtohet edhe mëtej në vazhdim ndihma nga buxheti evropian në gjysmën e dytë të vitit 2020, dhe nga anë tjetër më vjen shumë mirë që ta informoj publikun se pas disa diskutimesh me presidentin e komisionit, me komisionerin për zgjerimin, me presidentin e këshillit, kemi marrë një aprovim në parim për të përfshirë edhe Bankën Qendrore Evropiane në këtë ndihmë, përmes një ndërveprimi mes Bankës Shqipërisë dhe bankave kombëtare të rajonit dhe Bankës Evropiane, për të lehtësuar në mënyrë shumë të ndjeshme të gjithë procesin që ka të bëjë me financimin e ekonomisë, që ka të bëjë me financimin e vendeve në kushtet kur vendesit tonat që janë jashtë Bashkimit Evropian e kanë të vështirë në këtë situatë daljen në tregjet e kapitaleve dhe e kanë jo të lehtë që të balancojnë goditjen e jashtëzakonshme që ka marrë ekonomia. Nga ana tjetër, më vjen shumë mirë që në këtë takim të përbashkët me ambasadorin në këtë ditë të Europës të konfirmoj me një falënderim për
ambasadorin personalisht, për delegacionin në mënyrë të veçantë, po sigurisht edhe për miqtë në BE, vazhdimin intensiv të punës për materializimin e ndihmës së angazhuar nga BE-ja për ndërtimin. Bashkimi Evropian do të përfshihet drejt për drejt me financat e veta në dy drejtime themelore, në rindërtimin e shkollave dhe në restaurimin për të çuar në një nivel tjetër natyrisht, se kjo është ambicia, të monumenteve të kulturës, të trashëgimisë sonë kulturore. Është fantastike që ne sot disponojmë një sër instrumentash të rëndësishëm financiar për ta bërë ndërtimin shëmbullin e Shqipërisë që duam për fëmijët tanë. Jemi në një proces intensiv pune. Më vjen shumë mirë ta them sot se edhe në ditët më të zymta të karantinës përgjithshme me ambasadorin, me ekipet tona kemi qenë vazhdimisht në kontakt dhe asnjë ditë delegacioni, ambasadori dhe njerëzit në Bruxelles nuk kanë munguar të na jenë pranë për të vazhduar punën dhe për detajuar planet dhe programet. E di që fjala më e urryer sot për qytetarët shqiptar është fjala durim, por fjala më e domosdoshme për të përsëritur është fjala durim. Durim, durim, durim. Rindërtimi nuk është një fjalë goje, rindërtimi është një master plan me qindra e mira detaje që kanë të bëjnë me të gjithë procesin nga idejimi deri tek projektimi e pastaj tek zbatimi. Ama më vjen shumë mirë të them që të gjitha janë në proces. Vonesa e krijuar nuk është e jashtëzakonshme dhe objektivi ynë për të kthyer në shtëpi individuale, të gjithë ata që humbën shtëpinë një orë më parë dhe pjesën ndërmuese të tyre brenda aktiviteti mbetet në fuqi. Ashtu si kundër, objektivi ynë për të nisur rindërtimin e shkollave një orë më parë dhe për të filluar të fusim në klasa dhënësit e shkollave të dëmtuar, duke filluar qysh nga hapja e sezonit, mbetet në fuqi. Sigurisht, nuk mund t'i bëjmë të gjitha. Ato që mund të bënim nëse nuk do të kishim mes ky armik i padukshëm, por do të bëjmë pa diskutim pjesën më të madhe të tyre. Dhe do të vazhdojmë pa pushim, pa pushim, pa pushim. Po kështu për ekonominë. Kemi bërë një punë të shkëlqyer në frontin e mbrojtjes së shëndetit njerëzve, që duhet vazhdoj, që duhet vazhdoj, dhe këtu jemi të rrezikuar seriozisht nga ignoranca, jemi të rrezikuar seriozisht nga papërgjegjshmëria, jemi të rrezikuar seriozisht nga mungesa e durimit, që çon në konkluzione të rrezikshme se virusi është një komplot i madh ndërkombëtar, se virusi është një grip i zakonshëm, se virusi kthehet, se virusi andej. Dhe jo më larg se para se të vija këtu, kam parë se si në Korenë e Jugut janë rimbyllur të gjitha baret dhe restorantet, sepse pas hapjes tyre ka pasur një kërcim të frikshëm të numrave të të infektuar. Që do të thotë që ne nuk do të mbyllemi nga frika, por duhet të shmangim mbylljen ose rimbylljen nga papërgjegjshmëria dhe nga ignoranca. Është shumë e rëndësishme. 99.99% mbase e popullit shqiptar janë treguar dhe po tregohen fantastik. Por mjaftojnë pak njerëz, mjaftojnë 10, 100, nuk duhen 1000 njerëz për ta rikthyer përsëri armikun e padukshëm në avantazh ndaj sistemit tonë shëndetësor. Ndërkohë puna me sistemin shëndetësor vazhdon,
fare dhe mbështetjes së Bashkimit Evropian, por dua të përfitoj nga rasti t'ju them atyre që ankohen se paratë e vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian tani më janë vjedhur, se ndërkohë paratë e vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian sapo kanë nisur të disbursohen dhe janë të monitoruara rrepsisht nga vetë Bashkimi Evropian. Nuk janë para që vinë me valigje dhe ndahen në me xheliset imagjinare, por janë fonde që dedikohen, që strukturohen me projekte të qarta, që ndiqen dhe monitorohen nga vetë Bashkimi Evropian. Dhe në fund dua ta mbyll duke thënë se ndërkohë ne po përgatitemi. Dhe këtu edhe një herë tjetër dua të falenderoj ambasadorin, delegacionin, miqtë tanë në Bruksel për ndihmën e madhe që po na japin, duke na qëndruar pranë në konsultime të vazhdueshme, sepse është një eksperiencë krejt e re që hapet përpara nesh, eksperienca e negocimit të antarësimit. Dhe tani më që negociatat janë hapur dhe kërkohet përgatitja serioze për konferencën ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, plani i punës është detajuar për muajt në virim dhe duhet vazhduar të konsultohet hap pas hapi, ndërkohë që qeveria mban peshën kryesore, po këtu duhen të gjitha aktorët, dhe ne jemi shumë të interesuar, shumë të angazhuar, shumë të mirë vullnetshëm për të ulur një tryezë të gjerë me presidentin e Republikës, me kryetarin e opozitës, me të gjitha aktorët e tjerë që janë përfaqësues të institucioneve të pavarura, në radhë parë institucioneve drejtësisë, në një tryezë ku të shprehim vullnetin e përbashkët, natyrisht se cili duke bërë detyrat e veta, nuk jemi këtu për të kërkuar, as për të kërkuar që të tjerë të bëjnë detyrat tona si qeveri, dhe as për të imponuar të tjerëve se çfarë do të bëjnë detyrat e tyre. Por ama për të dhënë mesazh të fortë uniteti kombëtar në këtë proces. Në këtë proces ku deri më sot nuk brenda rezulton se dikush ka një mendje tjetër. Gjithë duan integrimin e Shqipërisë një orë më parë në Bashkimin Evropian. Dhe në ndërkohë ne kemi ngritur edhe grupin negociator. Është mbase momenti për ta thënë edhe emrin e krye negociatorit, një personalitet patëshar besoj, edhe pse nuk ka hezituar të kritikoj edhe qeverin tonë në një moment caktuar, por që kjo nuk është një arsye më pak, është një arsye më shumë për ta përfshirë në këtë proces. Një personalitet i diplomacisë shqiptare i mirë njohur nga të gjithë, i respektuar në këndvështrimin tim nga të gjithë, i gjithë pranuar për dijen dhe për aftësitë e tij në pozicione ndryshme, qoftë kur ka kryer misione të diplomacisë tonë, qoftë kur ka kryer detyra të rëndësishme në institucione ndërkombëtare, ambasadori Zef Mazi. Ambasadori Zef Mazi do të jetë krye negociatori dhe me një grup të mirë përzgjedhur do të jenë regjia e betejës për negociatat, një betejë që zhvillohet sigurisht në fushën e dijes, në fushën e vullnetit mirë për të quar me shpejtësi përpara procesin në shumë drejtime. Më vjen shumë mirë që me këtë skuadër, më vjen shumë mirë që me këtë ndërveprim intensiv që kemi me Bashkimin Evropian, me delegacionin, më vjen shumë mirë që me këtë mirë kuptim të gjërë që kemi me të gjithë miqtanë ndërkombëtarë, përfshirë këtu edhe Shtetet e Bashkuara dhe
përfaqësinë e Shtetit Bashkuar, ambasadoren, që janë tërësisht të dedikuar për në bështetur këtë proces, dhe shpresoj edhe me institucionet e tjera, me presidentin, me opozitën parlamentare, me opozitën jashtë parlamentare, ne të mund të japim një kontribut të gjithë, se cili në pjesën e ti të frontit, se cili me barën e ti, barra e qeverisë është ajo që është më e madhja, dhe ne imi gati të mbajmë. Të mbajmë dhe mbajmë me sukses, pa diskutim. Edhe njerë, Karo Luigi, dear friend, i dashur mik, miqë të delegacionit, faleminderit për gjithçka kemi bërë, dhe në këtu dhe që do të bëni me siguri dhe me tutje, dhe gëzuar ditën e Europës. Faleminderit shumë, dear Prime Minister. Faleminderit, Kryeministër, faleminderit për fjalët tuaja, faleminderit që ndat planet me ne, pra planet së ardhmes dhe për të ardhmen, duke përfshirë këtu dhe emrimin e krye negociatorit të Shqipërisë për negociatat që do të filloj nga puna, shpresoj shumë shpejt me ne. Kështu që, si që e thatë në fakt, dhe tashmë topi është në anën tuaj, kështu që puna duhet bërë, me gjitha të, ne jemi këtu krahjush, si që kemi që në gjithë një. E tani me që nëse, si që thamë, jemi në një, punojmë pra me distancimin fizik, të nuk kemi miq gazetar, me gjitha të, u kemi kërkuar gazetarve që të nadërgonin disa pyetje. Kështu që tani, ato pyetje ne i kemi dhe disa prej tyre do të lexohen për kryeministrin, por edhe për mua, pra në mënyrë që ne të përgjigjemi atyre, ndaj u kërkoj kolegëve që t'i lexojnë pyetjet tani. El Golemi, për ambasadorin Luigi Sorega. A mendoni se reagimi bashkimit evropian ishte i dur në rastin e COVID-19 në bazë të parimeve dhe ëndrës së themeluesve të bashkimit evropian? As I said in my initial... Ashtu si që thash në fjalimin tim, bashkimi europian ka treguar një solidaritet të madh kundrejt Shqipërisë, ashtu si edhe Shqipëria ka shfaqur dhe ka treguar qartë solidaritetin e saj për BE-n. Dhe ashtu siç kemi bërë edhe pas tërmetit, kemi qenë në terren në mënyrë të menjëhershme për t'ju përgjigjur nevojave të menjëhershme, por tashmë siç e thash, ne dëshirojmë ta ndihmojmë Shqipërinë me asistencën financiare, me mbështetjen tonë të fortë, e cila është edhe mbështetje politike natyrisht për rimëkëmbjen e vendit. Natyrisht që COVID-19 do të ketë ndikim ekonomik, pra do ta prek ekonominë e vendit, kështu që plani që po përgatit dhe po përpilon qeveria dhe institucionet të saj do të ketë mbështetjen tonë, por si që thash në muajt në vijim, pra do të kemi një plan ekonomik dhe investimesh i cili po përgatitet ndërko dhe do të jetë pra vetëm për Shqiprim, por edhe për rajonin gjysmën e dytë të vitit 2020, të këti viti, në mënyrë që ashtu si që tha edhe kryeministri me anën e mbështetjes së buxhetit të BE-s të ndihmojnë institucionet shqiptare që të dalin nga kjo krizë ekonomike, kështu që përgjigjja për pyetjen tuaj, i nderuar zoti gazetar, po përgjigjja ishte e duhur. Faleminderit. Nga Fiorella Beleshi, Televizioni Ora. Pyetje për kryeministrin. Zoti kryeministër, kemi një precedent, do të thojë pozitiv bashkëpunimi dhe mirëkuptimi në kohën e pandemisë mes institucioneve të ndryshme të vendit. Pse nuk e shfrytëzoni këtë praktikë për të plotësuar detyrat e shtëpisë të vendosura nga Bashkimi Evropian në mënyrë që të jepni Shqipërisë shansin për të vijuar përpara, si dhe për të marrë një datë nga Unioni? Pyetje për ambasadorin Sorega. Fondi prej 3.3 miliard euro, a është një mekanizëm angazhues dhe llogaridhënës që lidh përdorimin e këtyre fondeve për zhvillimin ekonomik e shoqëror me përmbushjen e reformave nga vendi ynë? Cilësia e bashkëtesës në një familje, në një organizatë, në një skuadër sportive, një komunitet, po edhe në një shtet, nuk varet nga sa shumë bijem dakord për gjitha me njëri tjetrin.
po varet nga se si trajtojmë mosdakordësitë tona. Ka shumë mënyra për trajtuar mosdakordësitë, që nga sherri, konflikti, kundërshtitë brutale dhe vulgare, deri tek diskutimi i hapur, shkëmbimi etik dhe dëgjimi i kujdesshëm i tjetrit, pavarësisht nëse në fund nuk bie dakord. Për mua kjo e dyta është rruga, dhe sa herë ka një mundësi për dytën, unë e i pari që e dëshiroj dhe që jam i gatshëm të bëj gjithçka që ta nxis. E kam thënë disa herë mbase është përsëritje e mërzitshme, por është një përsëritje e nevojshme. Në takimet e mbyllura që kemi pasur me përfaqësuesit e qeverisë, presidentin e Republikës, kryetarin e opozitës në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, nuk kemi marrë vesh për gjitha, por mënyra se si janë trajtuar mosdakordësitë është vërtet ajo çka të gjithë ne do ishte mirë ta kalonim nga një hapësirë e mbyllur në hapësirën publike. Nga një hapësirë ku shkëmbejmë vetëm me njëri tjetrin, në hapësirë ku të tjerët na dëgjojnë. Nëse gazetaria që bëri pyetjen apo të gjithë ju do të kishit parë tonin, kapacitetin dëgjus të gjitha palëve dhe adresimin e çështjeve nga palët edhe për mosdakordësit në Këshillin e Sigurisë Kombëtare, do të thoshit wow. Politika shqiptare të arrival deri këtu, dhe nëse ai format etik dhe ajo atmosferë do të kalonte në pronësitë publiku dhe do të ishte atmosfera e ndërveprimit dhe e komunikimit mes palëve në publik, po ju them që Shqipëria do të dukej ku e ku më mirë, dhe sinqerisht nuk do ta kishim zili vendeve shumë më të mëdha, shumë të përgatitura për shkak të traditës, tonin dhe intensitetin e komunikimit për nga cilësia dhe për nga përmbajtja e tij. Fatkeqësisht në mjedisin publik politika rëndom kthehet në vulgaritet dhe në shernaj dhe i bën dëm të madh vetes, palëve, vendit dhe marrëdhënies njerëzve në politikën. Politika nuk ka lindur për ndonjë arsye tjetër përveç se për t'u dhënë njerëzve mundësinë që së bashku të bëjnë gjëra që vetëm nuk i bëjnë dot. Të merresh me politikë, do të thotë thjesht të bashkohesh me të tjerë për të çuar përpara një qëllim, që nga një qëllim i vogël në një komunitet vogël për të rregulluar çdo gjë jashtë pragut të shtëpisë, sa po del nga dera e shtëpisë tënde, duhet politika. Politika e vogël e komunitetit banorëve dhe politika e madhe e shtetit. Kështu që në këtë sens unë jam shumë dakord me arsyen që nxit gazetaren të bëjë këtë pyetje, por në fund ditës tangoja dhe vallja e shpatave që janë dy ekstreme nuk kërcehen vetëm, kërcehen me të tjerë. Kështu që për sa më takon, unë jam gati për dyja. On your second question, I think...
Në lidhje me pyetjen tuaj të dytë, mendoj që mund të them pak fjalë, pra sepse e kam përmendur tashmë këtë gjë në fjalën time të mëparshme, pra 3.3 miliardë euro për të gjithë Ballkanin Perëndimor, një pjesë e rëndësishme është për Shqipërinë, po nuk do të mjaftojë vetëm kaq, ashtu siç e kemi theksuar në fakt edhe më parë, do të kemi asistencë tjetër financiare edhe në pjesën e dytë të vitit me anën e planit të investimeve me anën e fondeve të buxhetit BE-s, pra pikrisht për të ndihmuar Shqipërinë për ta tejkaluar këtë krizë dhe që të marrë veten vendi të rimëkëmbet ekonomia, natyrisht do të merremi edhe me çështje shumë të rëndësishme të mbrojtjes sociale, pra familjet më të cënueshme, si edhe ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Ky është objektivi dhe kjo ne besojmë me mbështetjen e Bashkimit Evropian, do të cila kjo mbështetje ka qenë gjithmonë këtu për ju, do të vazhdojë. Pra. Shai News 24 për ambasadorin Luigi Soreka. Në kushtet kur Shqipëria si shumë vendet e Evropës, bazuar në analizet e institucioneve financiare ndërkombëtare, parashikohet recesion i mundshëm. Apo mendojnë institucionet e Bashkimit Evropian një paketë ndihme ekonomike për vendin tonë dhe për kryeministrin Edi Rama? Marrë në konsiderat se sektori turizmit është një ndër kontributorët më të mëdhej në buxhetin e shtetit dhe zhvillimit ekonomik, a ka menduar qeveria për lehtësi më të mëdha fiskale këtë vit për të shpëtuar jo thjesht disa biznese në turizëm, por edhe që në vitet pasuese shteti të përfitojë nga të ardhurat që vjel nga ky sektor? I will take the first part and then I will pass. Atëherë po i përgjigjem unë pyetjes së parë dhe më pas do t'ja kaloj fjalën kryeministrit. Në lidhje me turizmin, ashtu siç e thash në fjalën time më parë, në kontekstin e COVID-19-s, por edhe pas tërmetet e datës 26 nëntor, një pjesë e fondeve do të jepet pra për rehabilitimin e monumenteve të trashëgimisë kulturore. Pra, objektivi këtu është natyrisht për të mbrojtur këto monumente, por me anën e mbrojtjes së tyre është edhe për të ndihmuar turizmin dhe me anën e turizmit dhe zhvillimin ekonomik dhe nuk do të përmend tani në fakt gjithë ato programe që në fakt që për 2019-s kanë ndihmuar me anën e Bergjit 42 milionë euro për të ndihmuar zhvillimin e turizmit vendor në disa zona caktuara të Shqipërisë e cila ndihmon ekonominë e vendit. Duhet të kthehem edhe një herë tek ajo që thash më parë. Në Korenë e Jugut është rivendosur mbyllja e bareve dhe restoranteve. Sepse si rezultat i hapjes tyre, vetëm në pak kohë numrat e të infektuarve kërcyen përtej të arsyeshmes në këndvështrimin e autoriteteve shëndetësore koreane. Duhet përgatitemi që këtë ta shohim kudo, edhe në Shqipëri, një rritje të numrave. Por ama, nëse rritja e numrave do të shkojë përtej të arsyeshmes, dhe arsyeshmja është balanca mes numrave të infektuarve dhe nevojës së njerëzve për të marrë shërbim. Në mënyrë që sistemi ynë shëndetësor që kaloi një provë shumë të jashtëzakonshme me sukses kaq të madh të mos kolapsojë. Dhe nga vijnë rreziqet. Rreziqet vijnë pikërisht nga ato aktivitete që për natyrë mbledhin më shumë njerëz. Dhe aktivitet më intensiv për nga mbledhja e shumë njerëzve në të njëjtën kohë për të ushtruar të njëjtin aktivitet se sa turizmi nuk ka. Ne jemi përpara një vendimarrje shumë të vështirë. E dim që duke qëndruar të mbyllur, duke mos lejuar zhvillimin e sezonit, e garantojmë jashtëzakonisht shumë shëndetin, por dim nga ana tjetër që kjo nuk është një zgjidhje, sepse në anën tjetër goditja ekonomike dhe financiare, por dhe psikologjike, mund tjetë eksponenciale. Atëhere, këtu është domosdoshme që të mirëkuptohemi për nevojën që gjithkusht të bëj si duhet detyrën e tij në raport me mbrojtjen e shëndetit. Këtu
Të gjithë duhet kuptojnë se nuk është çështje policie, nuk është çështje ushtrie, nuk është çështje kontrollesh, nuk është çështje gjobash, nuk është çështje heqje lirie, kodi penal, e kështu me radhë. Këtu është çështje qytetarie në radhë parë. Çdo kush duhet jetë roja i shëndetit të tij dhe i njerëzve rreth rrotullit. Thënë kjo, kam dëgjuar me vëmendje dhe i dëgjoj me shumë vëmendje të gjitha shqetësimet, ankesat, kërkesat, por i qëndroj asaj që kam thënë që është në fillim. Këtu nuk jemi në kushtet kur erdhi që erdhi kjo situatë, hajtë përfitojmë sa më shumë. Këtu jemi në kushtet kur kjo situatë që na gjeti të gjithëve për të na sjellë më shumë hallë në të gjitha nivelet, ka nevojë të përballohet me mirë kuptim dhe duke i dhënë njerëzve më në nevojë dhe më në hallë instrumenta dhe mbijetesës. Po kështu dhe bizneseve. Kam rënë me keqardhje që kompani të cilat ne dim shumë mirë janë likuide, janë në kushtet kure kanë të gjithë kapacitetin për të përballuar goditjen e drejtanishme, se nëse situata përkeqësohet në vijim, sigurisht që mund të kenë nevojë për shumë ndihmë, janë ato që kërkojnë më shumë. Kam rënë me keqardhje që arrihet deri në një skenime, si që ishte rasti një skenimi për të krijuar zhurmë në media për disa punonjës të sektorit fason, të cilët u pushuan mbasi doli paketa për të përfituar nga paketa pronarit tyre. Ndërkohë që ndërmarrja në fjalë është likuide dhe nuk ka probleme të mëdha. Dhe ndërkohë që të gjithë ata të cilët u larguan nga puna për para datës 10 prill, ne i kemi vendosur në grupin, në kategorikë që mbështesim. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve po çon lutje me email, me tekste, për aplikime, për korrigjime aplikimesh, sepse një pjesë tani më e vogël, atyre që nuk ka marrë ende pagën e luftës, ndërkohë që pjesa dërmuese, 60 e kusur mijë të tjerë, po marrin transhën e dytë, kanë bërë aplikimin gabim. Por, edhe një pjesë e kompanive, e si për marsve, nuk kanë aplikuar për paketën e zgjeruar për punonjës të tyre. Ne këtë do ta ndërshkojmë, por po presim reflektimin, sepse nuk është koha për të përdorur ndëshkimin, është koha për të gjetur mirë kuptimin dhe për të qenë të gjithë shqiptarët mirë. Sigurisht dhe ndëshkimi vjen më pas. Dhe në fund, për turizmin, unë besoj që ne kemi dhënë turizmit gjithçka. Gjithçka që është e arsyeshme të jepet në këtë situatë. I kemi shtyrë të gjitha detyrimet për këtë vit. S'ka asnjë detyrim për të paguar. Se dëgjoj këtë lehtësimet fiskale, çfarë lehtësimesh fiskale kur s'ka asnjë detyrim për të paguar? Kur të gjithë biznesit vogël i janë falur taksat. Çfarë lehtësimi fiskal më të madh ka se sa falja e plot e të gjitha detyrimet? Nuk kanë asnjë qindar për të paguar. Përfshirë këtu heqjen e kamat vonesave për energjinë elektrike. Pra janë shumë të mëdha që hiqen nga buxheti i shtetit, nga apo i buxhet që kërkohet dhe mbështetje. Dhe ndërkohë, garancia sovrane, instrumenti i parë ka filluar të funksionojë dhe kompanitë që po përfitojnë prej saj shtohen dita ditës. Instrumenti i dytë ka hyrë në funksion vetëm në ditët e fundit dhe jemi të bindur që si një instrument për mbështetjen e turizmit, e fasonerive dhe e të gjithë ndërmarrjeve prodhuese për kapital qarkullues është i duhuri. Kështu që ne besojmë që goditja që ka marrë turizmi është reale, por mundësit që janë dhënë për të mbrojtur nga pasojat e kësaj goditje
në një mas të madhe, jo në komplet, se pasaj zdo ishte luft kjo, kjo dhe ishte pasaj rast për të rritur ekonomin, janë të përballueshme. Atëherë, jemi duke parë dhe tjere çfarë po bëjnë, dhe do të shkojmë për para për të hapur sezonin, por me shumë kujdes. Dhe atyre që thonë, që ku e gjedhët të, ku e gjedhët atë, i them që po të shikojnë të gjithë punën e bërë, që nga dita e parë, dhe po të shikojnë se sa shumë të dhëna kemi grumbulluar ne nga gjithë bota, çfarë bën njëri, çfarë bën tjetri, çfarë bën tjetri, çfarë bën tjetri, dhe po të shikojnë se si është bërë strategjia, si janë marrë masa, do të kuptojnë që arsyeja pse sot ne jemi në këtë pozicion kaq inkurajues, sepse nuk kemi halle shëndetësore të mëdha, nuk është Zoti i madh, nuk është as rastësia, por është puna e përbashkët që kemi bërë, qeveri dhe popull. Dhe kështu do vazhdojmë. I think we have a time for the last two questions. Mendoj se kemi kohë për dy pyetjet funde. Zotin kryeministër nga Fationa Medini, gazetare freelance. Zoti kryeministër, në një intervistë televizive një muaj më parë, ju keni deklaruar se një grup pune është duke përgatitur një draft që do të mund të hapë rrugë kultivimit të kanabisit në vend për arsye mjekësore, duke ndjekur jo vetëm eksperiencën e disa vendeve të Bashkimit Evropian, por po ashtu edhe ato të rajonit si Maqedonia e Veriut. A mund të më thoni më shumë detaje për këtë draft, nga cili institucion po drejtohet puna dhe a jeni konsultuar për të dhënë me partnerët evropian të Shqipërisë? Kemi thuajse një vit që po vëmë për të. Dhe në pak, edhe pak edhe do të jetë gati. Ne nuk bëjmë asnjëherë një punë të pa konsultuar me ekspertë brendas vendasë të huaj dhe ekspertë të huaj të nivelit më të lartë. Kështu edhe në këtë edhe për këtë draft kemi konsultuar ekspertë huaj, ekspertanët, por gjëja kryesore që ne bëjmë dhe që na ka dalë gjithmonë një ndihmë e madhe është konsultimi me eksperiencat e tjerëve. Ne nuk kemi ardhur këtu të shpikim asgjë, kemi ardhur këtu të mësojmë sa më shumë nga tjerët dhe të adaptojmë mësimet tona nga tjerët në kushtet e Shqipërisë. Kështu që shumë shpejt drafti do të jetë gati dhe do të hapet pastaj për diskutim publik, ashtu si kundër dhe drafti për amnistinë fiskale, që është gati dhe fillimisht po diskutohet me disa institucione ndërkombëtare. Pyetje e fundit për ambasadorin Soreka nga Erjon Dervishi nga Gazeta Shekulli. Si pas mendimit tuaj, cili do tjetë kushti më i vështirë për të përmbushur? Reforma zgjedhore apo ajo gjyqësore? Lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar? Apo edhe çështjet e tjera të tilla si ligji për median dhe mbrojtjen e pakicave kombëtare? Gazetari, ju, gazetari në fakt, përmendi një sër reformash të cilat janë të gjitha pjesë e udhërfyeset që përmban të gjithë punën që duhet bërë pas vendimit të datës 25 mars. Të gjitha janë të rëndësishme. Nuk është se dua të bëj ndonjë listë me përparësi apo prioritete, as për shembull të listojnë në bazë të vështirësisë së secilës, por këtu çelësi është bashkëpunimi. Qeveria, kryeministri e tha që e kanë në fakt të përgjegjësinë e parë, barrën e parë, por në disa raste ka nevojë për bashkëpunimin me institucionet e tjera, si për shembull presidenti, për bashkëpunim me presidentin, me opozitën, jashtë brenda parlamentit në mënyrë që për shembull reforma në drejtësi të vazhdojë. Ndaj, ne do të vazhdojmë të japim mbështetjen tonë për institucionet shqiptare në mënyrë që këto të fundit të mund të përpilojnë këtë plan veprimi, të vjetë ai në zbatim, duke parë parasysh pra të gjitha këto kushte, pasi ne duhet të fillojmë negociatat sa më shpejt që t'jetë e mundur, e në veçanti pas kësaj krize, negociatat do të sjellin Shqipërisë edhe më shumë asistencë, edhe më shumë mundësira në të ardhmen. Kështu që reforma zgjedhore
po diskutohet tashmë ndërmjet palëve, më lejoni të them që është e rëndësishme që në javët në vijim, por edhe javën që vjen, pra të gjend në javën në vijim të gjendet kompromis në mënyrë që të gjitha palët të gjejnë balancën, drejtpërfshimin e duhur, pra ekuilibrin e duhur në mënyrë që kjo reform të miratohet e më pas të zbatohet ashtu siç e dim edhe nga përfundimet e Këshillit BE-s. Zoti Kryeministër, ju falenderoj për kohën tuaj dhe për faktin që ju na dhatë kënaqësinë që t'ju kishim këtu në shtëpinë e Europës të flisnim për javën e Europës. Ishte e mirë, por nuk kemi përfunduar, ishte pra një gjë e mirë. Vazhdonit që na ndiqni sonte, do të ambasadori BE-s do të ketë një fjalim i cili do të mbahet në një nga shtëpitë, në shtëpinë e një nga artistëve më të mirënjohur shqiptar Alban Skënderajt. Dhe nesër do ta mbyllim javën e Europën me një artist tjetër të rëndësishëm. Kemi një artist italian, Albanon, i cili do të flas, pra do të mbaj fjalimin përfundimtar për mbyllës, por edhe do të interpretoj me miqtë për miqtë shqiptar, jo ashtu si që ka bërë në vitet 90 këtu në stadion, por me anën e medjave sociale, rrjetet sociale. Faleminderit kryeministër që kaluat këtë kohë me ne dhe unë ju uroj të gjithëve në shtëpi tuaja të jeni mirë, me shëndet dhe gëzoni javën e Europë. Dua të shtoj, përfitoj nga rasti që mbrëm t'ju informoj që mbrëm ne kemi marrë autorizimin e posaçëm nga Agjencia e Sigurisë Aerore të Bashkimit Evropian që në kushtet e mbylljes së Schengenit deri në 15 qershor na mundson rritjen e numrit të fluturimeve të Air Albanias për zgjerimin e korridorit humanitar për të lehtësuar rjedhësimin, sepse ky ishte një nga problemet e mëdha që kishim në kushtet kur ishte i domosdoshëm kjo autorizimi posaçëm për të vijuar më tutje. Dhe siç e kemi njoftuar duke filluar nga dita e hënë, nuk do të jetë më nevojshme që të rjedhësuarit të karantinohen nëpër hotele, por karantinimi mund të kryhet nëpër shtëpi, duke respektuar të gjitha rregullat e domosdoshme të vetë karantinimit në bazë të asaj që të gjithë dimë, por edhe të ligjeve të Republikës Shqipërisë. Dhe qëllimi ynë është që deri në fund të kësaj jave që vjen, duke parë gjithmonë numrat, të kemi një relaksim të mëtejshëm dhe pas 18 majt të fillojmë të letësojmë gjërësisht lëvizjen, qoftë brënda për brënda, qoftë edhe për të kapërcyer kufit. Por, shumë e rëndësishme edhe njëherë, çdo gjë që themi në këtë situatë, ka gjithmonë një kusht. Numrat duhet të na ndihmojnë për të vazhduar të bëjmë atë që kemi lajmëruar. Sepse përndryshe, nëse kemi rritje të numrave, do duhet të bëjmë hapa mbrapa. Që të mos bëjmë asnjë hap mbrapa, do duhet që të gjithë të kuptojmë se po të arrim individualisht të bëjmë gjën e dur, distancën dhe gjitha ato tjera që janë mësuar përmendësh, ne mund ta mbrojmë shumë fort jo vetëm shëndetin e familjarëve e të afërmve, po mund mbrojmë shumë fort Shqipërinë në këtë proces hapje. Sepse fatkeqësia e madhe në këtë situatë nuk është që vendos shumica. Këtu vendos një pakicë shumë e vogël në rast se del jashtë kontrollit dhe merr në qafë gjithë shumicën. Nëse të gjithë bëjnë detyrën individualisht, atëherë ne nuk do kemi probleme dhe do vazhdojmë të jetojmë në një normalitet të ri. Por nëse në datën 18 maj ne hapim bare, këto lokalet, kafenet, restorantet, në mjedisë dhe jashme,
dhe kjo nuk respektohet. Në emër të rekuperimit humbjeve sa më shpejt, duke shtuar tavolina, duke shtuar njerëz, duke hapur brenda, kjo do të ishte vetvrasje. Dhe e përmenda një, dy dhe mbyll me përsëri. Në Korenë e Jugut u detyruan të rimbyllin. Pse? Sepse doli nga kontrolli. Është shumë e lehtë për dalë nga kontrolli kjo situatë. Është shumë e lehtë thuash duke parë që s'ka ndodhur asgjë, që kjo ishte kot. Pse u mbyllëm, këtu s'ka gjë etj etj. Por kjo nuk është diçka që mund ta provojmë. Se do të ishte gjëja më e thjeshtë që okay, e lëshojmë një javë dhe e shohim pastaj të gjithë ata filozofët dhe epidemiologët e Facebookut apo të politikës se si ndodh. Po këtë nuk mund ta bëjmë. Kështu që vërtet zoti shqiptarëve është i madh, por kjo që kemi bërë është rezultat i punës sonë përbashkët. I punës sonë përbashkët. Kush thotë që kjo vjen si rezultat i një marrëdhënie preferenciale, një ndërhyrje të drejtë për drejtë të zotit në favor të shqiptarëve për të shpëtuar vetëm shqiptarët, nuk ka lidhje me ditën e Europës. Fare. Faleminderit. Shumë faleminderit, mirë pashim.